Sulmuesi Vetëvrasës është libri më I ri I autorit ferizajas Shkëlzen Marevci. Libri I cili trajton temën e terrorizmit, I qartëson lexuesit se si të rinjët mund të ekstremizohen dhe radikalizohen. Autori tregon se me këtë libër synon ta vedisoj sidomos moshën e re në mënyrë që mos të bien viktime mashtruesve dhe manipuluesve të mbuluar me petkun e fesë. Kam dosht me këtë libër me kriju një deja vu, fenomenin deja vu të lexuesi, që nëse ndonjë herë ndodh aty që dikush I flet që në emër, gjëja se në emër të fesë duhet ta kryej një akt dhune, një akt terrori, aty ti kujtohet se dikun e ka përjetu ato se shka ai po I ofron. Por mes organizimit që unë e kum përshkru në roman, por mes organizimit grupeve radikale, mënyrave se ata se qysh organizohen, temat cilat ata I diskutojnë, mënyra e joshjes, metodat cilat ata I shmëllojnë trunin e trive, krejt këto kanë me I shërby lexuesit që me po se këto, ajo shka ata thojnë, nuk është e vërtet, edhe me konë maj kujdeshëm në raport me këtë problematik. Autori Marevci, përveç ngjarjeve në libër, flet edhe për aktualitetin në Kosovë dhe gjendjen reale me problemin e radikalizmit. Po ta krahasojmë me një krim tjetër, nuk kish pas nevoj me u shqetësu hiç. Por arsye se, po e marmim, po e krasoj me vjedhjet ose me një krim tjetër. Mund me ndodh 10 apo 15 prej këti loj, a ndodh një apo jo prej loj terrorizmit. Mirë po, për shkak që pasojat I ka shumë të mdhaja, kjo e bon ma shqetësu se këtë edhe duhet me na ngjall vullnetin për me punu fuqishëm kundër këtyne gjanave. Unë menoj që në Kosovë nuk ka arsye shumë për me u shqetësu, nuk ka arsye. Masat kanë fillu me lëviz, kanë fillu me ju përshtat rrethanave. Ajo shka kisha dasht me potencu, fillimi ose dopsia në fillim, dopsia qasjes që e kanë pas organet kompetente në fillim, kanë diku që me arë deri te 300 numri atyne që sot janë jashtë venit tonë, që ju kanë bashkangjit luftrave në emër të fesë që shë ata po I thuen që s'ka të bëj kjo me ta. Për ndryshe, aty kanë gjetë numri. Edhe kjo është si dëshmi që tash po punohet largë ma shumë se sa që është punu në fillim. Po t'i shpunu me këtë ritëm, në fillim, jam I bindon që spaku 50% numri e atyre që ju kanë bashkan gjitë, kishme që ma I vogël. Marevci pat një këshil edhe për bashkësin islame. Është dasht bashkësia islame edhe duhet kështu me urgjens që ligjeratat e tyne ti përputhin me kërkesat, me nevojat e qytetarve, gjatë që s'ka ndodhë. Me po hulumtimet vazhdushme në teren, edhe me kuptu se qëfar nevoja kanë qytetarët për... Edhe mbi bazën e daljes shatyn e nevojave, në teren, mbi bazën e shatyn e ullumtime dhe analizave, të pregaditën ligjëratat edhe ti e din sak që jetu punu me gjanat shka kërkohen sot në teren. Kjo ka mungu, se jo që ka mungu vullneti tyne, po qasja, nuk është qasja e duhur me ndojon. Libri Sulmuesi Vetëvrasës është botuar para 3 dite. Për autorin Shkëlzen Marevci, ky është botimi I tretë pikrisht me temën e terrorizmit.